Dimensioni, si këndur përmeni, edhe dimension shpiritror, apo dhe juridike tjera, Ravazi, ka dhe dimensionin, edhe s'kishtë si ti ishte ndryshe, dimensionin social me pa tjetër. Qëka të thotë, religion, islamin, vetëve, besimet, në tërsi, po e kemi fjallin për mështymanet, për religion islam, në tërsin e vetë, nuk ishte se si ta kishte jashtë, të përjashtuar, të pa përfshirë dhe dimensionin social. Pra, nuk ushqen egon, Besimet nuk u shqenë egon, për kundrazi, përpikjen që egon të largojnë të njëriut dhe u shqenë solidaritetin edhe dësh, dëshmimin si qeni humane, por me gjdo kusht brenda mundësive, kapaciteteve dhe aftësive, sigurisht, e, që të tregohemi solidar dhe në veçanti muaj agjërimit këtë e ka të kushtëzuar si, ku shdo që agjëron, por edhe nëse nuk agjëron, për para ditës së fundi që jo dita e bajramit, bajrami madhë është, pra që si vjetë është me 21 pril, duhet të japë, duhet të japë një të pamundurit mundurit të verbra, apo invalida, apo të këtyre kategorive, pa dashti kërkoj falje, për, po duhet me i përmendur, duhet të japë, të dhurojë më sakt, unë nuk, nuk e përdoras njëherë lëmosh, jo lëmosh, por dhuratë, e cila ka të bëj me ato që preket ju sadakan e muajit Ramazanit për agjirusin, por edhe për ato që nuk agjiron, për që është musliman, dhe këtë dhurat duhet të japë këto kategori që sa po ndamë zbashku. Me pa tjetër, pra për para ditës së bajramit me qëlimin dhe e fokusuar në ato që edhe e pamunduri të mos ndihit. është e përcaktuar kjo që kur je për sadakan. Po, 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 absolutishtë. Ja. Pa tjetër, pa tjetër për para bajramit, pas bajramit nuk ka vlerë. Nuk ka vlerë, dhe më thënë është për para bajramit dhe për të të, të gjuar ciletarët. Absolutisht, tartë. po, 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 po. Sigurisht, një pjesa më më madhe e, shkurizojnë, e, thujëse, e 10 ditëshin e fundit, por kushti apo e, fundore, pjesa fundore është për para bajramit, që i bje dhere me datë 20 prillë, duhet të jepet për të dhënë mundësin dhe ky solidariteti sadoj i pakt, i vogël, i qoft, të mund të japë mundësin e këtyre kategorive që nda bashkë, që të festojnë, të bënë pjesë e gëzimit të bajramit edhe me tjere cilët janë në raport me ata më në pozitivitet. Tuk e qenë se për bajramin, do e riktheni pak edhe për mua, po dhe për qytetarët historinë, mm -hmm. se si ka njësur, fillesat e saj historiket pakten, për, për të informuar dhe qytetarët pjesën, të të thojat pakten doja vetëm të mm. kapni vetëm pak në, në pjesën historike, si ka njësur që është historia e njësës e bajramit, do thëmë, si ka qenë si koncept. Në fakt, po, në fakt, në fakt, pas gjdo një nga citimet, citatet në Kuran, Fisnik Famlar, thot, pas gjdo vështir, vështirësie vjen lehtësimi apo zoti s'jel lehtësimin. Dhe një dëshmi e kësaj është që pas një sakrificë, se në fund fund një sakrificë, për varësysh se tashmë Ramazani në, në, në vendin tonë, apo dhe në pjesën e Balkanit, po vjen nga drejt pranverës, por imaginoni, kur ka qënë, në fjallë vjen, uh, fillimi shtatorit, gushti, korriku dhe qeshori, një agjërim, thuaj se 18 orë, të vështirë, uh, sigurisht sakrificë uh, mund të quatë e mirë fillët, Dërsa tani uh, në, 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 në Aspektin kohore është 12 të orë dhe sigurisht prap është i gjatë dhe e gjitha kjo është një sakrificë fund fundit. Sigurisht, nuk është një sojë si për mua dhe për dike që është mosh e treta, por dike që është dhe me iri, por është sakrificë për cilë ndonë nga këto kategori dhe pasaj sakrifice vjen dita e shpërblimit, po them, këshu uh, quhet, e cila uh, korespondon si ose uh, është do me thënja e bajramit. Bajram vetë vetë, në, në, term, në terminologjine vetë shqipruar do të thot fest, në fakt, pra festim. Tash më gëzimi i cili do familje që ka gjëruar paka për shumë bët i përbashkët dhe në ditën e bajramet ju kene parasysh pasi kryet rituali i falis i cili është vetëm disa minuta ceremoniali i gjithasaj. Pjesa tjetër është e gjitha fest, shpërndarje e lumëturis, vizitat ndër pra mes besimtarëve, qytetarëve dhe tjetër radh, ftesa tek njëri tjetri dhe pra 2-3 ditë është e gjitha Bajram. Por kurzimi i saj është që kjo sadaka që preket ju dhe me drejt, shumë mirë ishte dhe me vend, e, du, duhet dhën që të mos përjashtohen, privohen nga gëzimi dhe festa e Bajramit dhe kategoritë që numëron pak më lart, përpara e dhën kjo dhuratë përpara ditës së Bajramit pra deri në darkën e ditës së fundit të agjërimit. Dhe kështu që në vetë vete, Bajrami është do me thënje e gjithë ati gëzimit lumëturis të përbashkët dhe sigurisht me shpresin e shpërblimit të madhë që cili do që ka agjëruar, sa do ka agjëruar të plot, apo gjys, apo dhjet ditë, apo njav, apo qof dhe ditë, të këti shpërblimi nga anë e kryusit, më shyrus, për nga anë e zotit. Me se kjo është një, një fest, do të thëja, për besimat muslimat. Po, mëslyman. Bajrami. Bajrami, si duhet të reagojnë, dhe këtu do dojat të bëja këta pjotën e fundit për të informuar dhe i qytetarë, si duhet të reagojnë në njerës të besime të fetarët tjera në krasi me besimtarët mëslimanë? Shikom në përfatin e mirë dhe, këtë, personal, e, e, dhe dhë dhë mirë në pro në gjykimin tim personal, ne imbetem i borgjli dhe du të regojmë mirë njohjen tonë brezërve dhe etërve tamë cilët ngritën themelit edhe të kombit, po edhe të religionit. Pra kanë fjallën para si një shekulli. E njëtë gjë, qofë për besimtarët e krishterë, pra katolikë ortodokë të protestanë, me qofë dhe këta mështimanë, i dini mirë që etërit e, e këtyre besimive, ngritën edhe themelit, vendosin edhe themelit e kombit, pra para 100 vjetët, 1912, 100 vjetët e 11 vjetët, dhe të institucione fetare, pra janë shëkullore, qoftë komuniteti musliman, qoftë kisha katolikë ortodokse, po ashtu dhe bashkësit e tjera, prajo, pra jo vlazëria unë gjillore, pra protestantët. <kohen> dhe ndaj tyre jemi mirë njohës, mbetemi mirë njohës, kush do të qoftë fetar, qoftë klerik, qoftë figur publike dhe tjera, aqë më tepër, sepse eh, harmonia ata cilët e vendosen, apo e gërshetuan, apo e, eh, e treguan për gjatë gjithë jetës syre, tyre, biles, biles, pa dashtë që të zjerohem, ka raste edhe në kohën kur do, e, ata dergje në burgje, kemi me djetë raste kur klerik, mishtyman dhe ortodoks apo dhe katolik, janë vendosur në qelit e burgut dhe sigurisht persona apo njërës atjeshëm kishin qëllimin që të ofendorin apo të ngrinë njërë pali <clears throat> kundur tjetrit, pra në raport me besimit e tyre, pra ofeza, asë njëherë nuk kanë pranuar për kundrazi, është kanë dëshmuar, ajo që është e vërtet, jemi vlezër të një komi, të një gjakut, të një flamuri, dhe të një atë dheu, që ka do të thotë, ne për këtë mbetemi dhe du dhë të mbetemi, në gjykimit tim, për herë mirë njohës të kësaj, të këtyre themele të kësaj harmonie. Përtarët e ka jo që ka ju me drejt pytët, sigurisht dhe në raste e festas shqiptarët, si në, në veçanti nga, ndoshta nga gjithë kontinenti, kjo është pjesë për të që qënë krenar lishëm me të drejtë, pjesën e harmonisë e kemi jo vetëm të theksuar, por të dëshmuar në të gjitha festat tona. Edhe një nga këto është edhe festat qoftë bajramet që kemi për para, por më për para kemi në Mosgaboj, sigurisht një avën e parit për jilët kemi pashkët e vlezër ortodoks, pastaj e të katolike, qka do të thotë që në rast e festash, sigurisht jemi pranë njëri tjetërit, i urojmë festat respektive, dhe e, ndjekim, përpikjem ndjekim gjurëmet, si ku të etrëve tanë fetarë që ngritin institucionet, por më shumë sajqë, vunë themilet e fuqishmet, palikunshmet të harmonisë ndër e, ndër vlezër të një, gjak, të një gjakut e kohët, pa qëka se mund të jemi musliman, ortodoksa, po katolik e tjerë.